Gjeneral-major Ernest Jakova I bën një skaner gjithë veprimtarisë të diktatorit Enver Hoxha, si gjatë viteve të luftës dhe më pas, me instalimin prej tij të një prej diktaturave më të ashpra. Në rast se një njeri që vret pas shpine apo me akuza false kuadrët të larta të ushtrisë dhe të shtetit për interesat e tij personale, quhet kriminal. Enver Hoxha ka plot të tilla, sa del kriminal për bindësh. Pra, krimet kryesore të tij kanë qenë: A. Vrasja pas shpine e Mustafa Gjinishit, që mal stafës e shumë kuadrove të tjera të larta me kërkesën e Miladin Popovicit. B. Eliminimi I kuadrove kryesore ushtarake të ushtrisë dy herë, atyre të luftës për të rëmbyer lavdin e drejtimit të luftës dhe atyre të pasluftës, nga frika e madhe imagjinare që e kish kapur si frikacak që ishte. Sa, burgosja dhe internimi pa afat I qindra mira njerëzve të pafajshëm, me gjithë familjet, ku shumë prej tyre gjetën vdekjen. E rastet të tjera si këto. Në rast se një njeri I vjen në ndim të huajve në dëm të interesave të vendit të vetë, quhet tradhtar. Enver Hoxha ka plot të tilla. Pra, tradhtit kryesore të tij kanë qenë: A. Sabotimi I vendimeve të konferencës së Pezës dhe vrasja pas shpine e Mustafa Gjinishit në përpjekjet për të bërë të mundur aneksimin e Shqipërisë si Republikë e Shtatë dhe Jugosllavisë. B. Vendosja e diktaturës komuniste në Shqipëri, e cila I likuidonte të gjitha fitoret demokratike të luftës nacional-flirimtare madhështore dhe të lavdishme të popullit shqiptar, me të gjitha pasojat negative të saj për popullin shqiptar. Dhe shumë të tjera. Pra, krimet dhe tradhtit e ti karshia dheut janë të pleksura midis tyre. Enver Hoxha, parë si mushtarak dhe pa përvojë lufte, nuk kishte drejtuar asnjëherë një repart ushtarak në luftim, me intelekt mediokër dhe frikacak, paftësi për të mposhtur frikën që në rast rreziku ishte fshehur, duke lënë ushtrin pa drejtim dhe veten pa adresë, si komandant I përgjithshëm I ushtrisë, ishte krejtësisht formal. Në këto kushte, drejtimi I ushtrisë në luftë ishte bërë nga shefi I shtabit të përgjithshëm, Major Spiro Moisiu, bashkë me komandantët e korp armatave, Mehmet Shehu, Dalin Dreu, Tuk Jakova, Tahir Kadareja Eti, të cilët me aftësi e guxim. Trima heronj të vërtet legjendar bën të dështojnë të gjitha operacionet e armikut, çliruan veriun dhe e quan luftën në fitore, deri në çlirimin e plot të Shqipërisë. Ai ishte I paaft edhe për drejtimin e ekonomisë së vendit. Fliste shumë, shkenca, kur shumica e ndërmarjeve shtetërore dhe shumica e kooperativave bujqësore dilnin deficit dhe kërkonin financim nga shteti. Ai prishi edhe oborin e kooperativistëve, që ishte një marrëzi e tij. Arritjet në ekonomi kanë qenë aq të vogla sa ai e la Shqipërinë vendin më të varfër në Evropë. E vetmja arritje e tij janë prapa skenat. Armët kryesore të tij kriminale kanë qenë: A. Partia të cilën Enver Hoxha e ka përdorur si shkopin magjik që bën çuditëra e bëri partia dhe partia ishte e pagabueshme dhe duke e barazuar veten me partinë, dilte dhe ai I pagabueshëm. Dhe, ndërsa shiqyri ishmi e të tjerë paralitarit bërtisnin si adhetar me shumë krenari, rof partia. Dhe rof Shqipëria. Për Enver Hoxhën, partia ishte loja. B. Pra pas skenat që ai kurdiste të bazuara në përdorimin e mashtrimit e të dhunës, si pas koncepteve të ti kriminale diktatoriale. Sa, ligjet e shtetit duke I bërë të tila që letësonin veprimtarin e ti kriminale, si që ishte ligji famkeq I agitacionit e propagandës. Lufta antifashiste nacional-flirimtare e popullit shqiptar, ashtu si që ka emrin, është vepër madhështore e popullit shqiptar heroik e liridashës, I cili ju përgjigj me njëherë thirrjes së konferencës së Pezës pluraliste. Duke mbushur me vullnetar të rinë në vazhdimësi formacionet partizane, mori përsipër dhe e qoj luftën deri në çlirimin e plot të Shqipërisë. Duke e drejtuar atë me bitë e ti më të mirë që ishin komandant brigade, divizioni sulmues dhe korp armate, të cilët drejtuan heroikisht, duke arritur rezultate të larta deri në dështimin e të gjitha operacioneve të një pasnjëshme më të rrezikshme të armikut gjatë dimrit 1943-1944. Pikërisht gjatë kohës që frikamani Enver Hoxha qëndron të I fshehur në malet e Martaneshit dhe e quen luftën, deri në fitoren përfundimtare, në çlirimin e plot të Shqipërisë. Pra, lavdia e drejtimit të luftës nacional-flirimtare I përket plotësisht komandantëve të njësive të ushtrisë, trima e heronjë të vërtet dhe jo frikacakut Enver Hoxha, që u fsheh dhe la ushtrin pa drejtim.
Demaskimi I këtij qëndrimi të tij ngre lart dhe e bën më të dukshëm rolin e madh të popullit shqiptar, që e bëri luftën dhe të bijve të tij që e drejtuan atë. Pra, madhështia dhe lavdia e luftës antifashiste nacional flirimtare e popullit shqiptar, e njohur dhe e respektuar nga e gjithë bota, me demaskimin e Enver Hoxhës, ngrihet në një shkallë edhe më të lartë. 3. Konferenca e pezës pluraliste është vepër e patriotit të shuar Mustafa Gjinishi. Ajo, me thirrjen e saj madhështore, të gjithë në luftë kundër okupatorit fashist italian, pa dallim feje, krahina dhe ideje, I dha hov të madh luftës antifashiste nacional flirimtare të popullit shqiptar dhe qëndron madhështore dhe e lavdishme. Sa është lufta që ajo frymëzoi. Enver Hoxha e Pkshia, pasi shfrytëzuan në fillim hovin e madh që ajo I dha luftës nacional flirimtare, më pas kaluan në mosbatimin si duhet të vendimeve pluraliste të saj, sepse ato do të pengonin realizimin e interesave jugoslave, që kishin për qëllim aneksimin e Shqipërisë si Republikë e Shtatë e saj, që përbën tradhti të lartë të Enver Hoxhës, Karshia Dheu. Për rëndësinë e madhe të saj, konferenca e pezës përkujtohet çdo vit më 16 shtator, me pezën e madhe heroike në mënyrë tepër festive. Kjo ditë feste është e mbar popullit shqiptar, që ka realizuar me përpikëri vendimet historike të saj pluraliste. Kjo ditë të kujton edhe Enver Hoxhën, por si sabotator të vendimeve pluraliste të konferencës së pezës. Kjo fest hapet me fjalimin e të deleguarit të qeverisë. Por, shpesh ndodh që pas ti, lider të partive të majta të paautorizuar mbajnë fjalime që stonojnë duke mburur pa të drejt, kriminelin e tradhtarin Enver Hoxha dhe duke u brohoritur nga disa njerëz të mbledhur posaçërisht, që dëmtojnë rënë gjendjen shumë të gëzueshme të festës. Pra, qeveria duhet të marrë masa që kjo të mos ndodh më. 4. Populli shqiptar, me shumë të drejtë, më 20 shkurt 1992, përmbysi përmendoren e Enver Hoxhës në sheshin Skënderbej në Tiranë dhe gjithashtu në të gjitha qytetet e Shqipërisë si të pamerituara. Përndër të luftës antifashiste nacional flirimtare të popullit shqiptar, e udhës është të ngrihen disa përmendore si vijon. A. Në sheshin Skënderbej, të vendosen pranë njëri tjetrit në grup, monumentet e komandantëve heroik të njësive që drejtuan luftën dhe e quan atë në fitore, në çlirimin e plot të Shqipërisë, Tuk Jakova, Mehmet Shehu, Dalin Dreu, Tahir Kadareja, Petrit Dume, Bedri Spahiu, Qemal Stafa, Nako Spiro. Monumenti I secilit nga këta të vendoset edhe në qendrën e rrethit për katës, sasia dhe emrat e tyre janë të diskutueshëm. B. Përndër të konferencës së pezës, në pezën e madhe heroike të ngrihet monumenti I ideatorit dhe realizuesit të saj, patriotit të shuar Mustafa Gjinishi. Ky të ngrihet edhe në qytetin e tij Peqin. 5. Luftë civile në Shqipëri midis forcave të ballit kombëtar dhe ushtrisë nacional flirimtare, nuk ka pasur gjatë gjithë luftës për çlirimin e Shqipërisë, sepse, a, deri në mbledhjen e Mukjes nuk ka pasur. B. Pas mbledhjes së Mukjes e deri në çlirimin e plot të Shqipërisë, forcat e ballit kombëtar kanë marrë pjesë në operacionet e përbashkëta ushtarake me forcat gjermane, si bashkëpunëtor, për asgjësimin e forcave të ushtrisë nacional flirimtare me qëllim për të marrë pushtetin. Pra, edhe këtu, luftë civile nuk ka pasur. Ndërsa lufta për likuidimin e forcave nacionaliste të Muharrem Bajraktarit dhe të Gani Kryeziut nga ushtria nacional flirimtare, në fund të luftës pas bashkëpunimit me ta në Pabesi, ka qenë luftë civile, sepse ata po e luftonin okupatorin. Në libër, kanë gjetur trajtim demaskues edhe dy prapaskenat mashtruese të ballit kombëtar, një, s'ka ardhur koha, dhe dy, bashkëpunimi me pushtuesin gjerman. Për të asgjësuar ushtrinë nacional flirimtare dhe pastaj bashkëpunimi me koalicionin anglo-sovjeto-amerikan për të marrë pushtetin. Të dyja këto ide, të mithat frashërit dhe mballit kombëtar, të konsideruara gjeniale, por që në fakt ishin kobzeza tradhtare, nuk mashtruan njëri, vetëm veten e tyre dhe si të tilla ato dështuan. Një rezultat të tillë negative ka arritur edhe legaliteti me prapaskenën e tij mashtruese për bashkëpunim në heshtje të fshehtë me pushtuesin gjerman, nuk të ngas, mos mënga, që është e njëjta gjë, tradhti ndaj Adheut dhe si e tillë. Ajo mbetet e pajustifikueshme dhe e parehabilitueshme. I drejtohemi gjykatës së lartë.
Gjykata e lartë e atëhershme në shërbim të diktatorit Enver Hoxha e bazuar në akuzat e tij të padrejta kundër kuadrove kryesor ushtarak të ushtrisë më 1975-1976, ka gjykuar çështjen me diktatin e tij dhe ka marrë masa tepër të rënda me pushkatim, burgim, internim dhe dëbim me gjithë familjen për të gjitha ata. Por, nga të gjitha të dhënat e mësipërme, del se likuidimi i kuadrove kryesor të ushtrisë është bërë dhe ka mbetur i pajustifikuar, sepse, a, akuza e puçit ushtarak nga hetimet e hetuesisë dhe të gjykatës së lartë, nuk u vërtetua sepse nuk kishte. Ai kishte ekzistuar vetëm në fantazinë e Enver Hoxhës. B, edhe akuza e dytë që u bë pas dështimit të së parës se kuadrët e ushtrisë kanë qenë kundër tezave të Këshillit të Mbrojtjes, gjithashtu nuk u vërtetua, sepse tezat e Këshillit të Mbrojtjes ishin të bazuara dhe paraqitnin tërësisht idetë e kuadrove kryesore ushtarake të ushtrisë dhe këta nuk mund të ishin kundër ideve të tyre. Sa, kjo vërteton se Beqir Balluku nuk ka pasur ide të tjera të quajtura nga Enver Hoxha, tezat e zeza, kur të tilla ishin një ide të zeza të bunkerizimit të Enver Hoxhës dhe ato të pasjes së dy lloje forcash, të Mehmet Shehut në plenumin e 12 të Komitetit Qendror. Kështu, të gjitha masat e marra nga gjykata e lartë e atëhershme, kundër kuadrove kryesore të ushtrisë, ishin të pabazuara, të padrejta. Pra e udhës është që gjykata e lartë e sotme, një të rimarë në gjykim edhe një herë çështjen për të anuluar vendimet e padrejta të marra karshi tyre. 2. Të gjykoj si që kërkon drejtësia veprimet kriminale e tradhtare të Enver Hoxhës. I takon qeverisë shqiptare që në bazë të vendimit të gjykatës e lartë të marë masat e nevojshme për nderimin e tyre si adhëtar të shuar që ishin dhe për shpërblimin e familjeve të tyre.